është dita e pesë mbëdhje që janë këtu. Edhe të premten, serbet lokal umblodhen para objektit të komunës e Leposavicit. Kërkesat e tyre janë të njejta, largimi i kryetarit shqiptar nga komuna, edhe pse në një numër të vogël, ata shfytëzduan kohën për sport. E për përdalim nga ditët e tjera, sot nuk pati rrethoja rreth objektit, por vetëm në piesën e përparme. Ma dje u larguan edhe tela gjembor, teksa autoblindat e policisë të Kosovës nuk u panë në objektin e komunës. E pak metra më poshtë në stacionin policion në Leposaveq për vizit ishte Ministri Infrastrukturës Liburn Aliu. Pas qëndrimit rrëdhë gjysme ore, Aliu u largua nga aty duke mos u prononcuar për media. E situatë njët ishte edhe në Zveçan, aty u po një numëri voglë protestuesish, të cilët u vendasë në disa tenda në rrugë. Pjesë e protestuazve ishën edhe dy udheqit e liste sirbe, Goran Rakeq e Igor Simic. Aktualisht situata në komunën e Zveçanit është të qitë dhe ka betu një numër shumë i vogli i protestuazve, të e gjithë situata po monitorohet nga pjestare të këforit. Po ashtu, edhe në zubim potok u vrejt një situatë e qitë dhe se nuk u shënua as një incident. Këtu gjatë ditës u vërejt numri i madhë i zyrtarve policorë.